Unë jam pran Krosi. Pran Nikol Krosi. Mm-hmm. Pri Boshneshi. Mm-hmm. E pri Kruje. Mm-hmm. Dhe thit kujs. Ka artë kush nga shteti? Ja, për zotën. Zrobej lalje. Shteti. As ka artë kush nga ju për? Ja, për zotën, ja. Për zotën, ja. Po nga bashkia? Asni, zrobej lalje. Asni. Pa, ju kanë një mundër i tani? Asni, asni, një im, asni, sen, nuk nga kanë një mundër. E dy peqin. Po kjo shiu madhë që rasi u gjetin, qadër? Më qadër. Më qadër. Po më qadër. Më qadër, besa. Po s'ka ardhë kush me ju pëtë se është dimri përpara, jo, erdi jo, dimri? Jo, jo, për zotën, as para, as mrapa, nuk ka ardhë drobi gjallë, me na pëtë, as me vrojt, as i sa. Po ju të 80 vjetë, që keni 10 mujë rinjë në qadër? Për zotën, po. Për zotën, po. Po qa prisnit në odhët anë? Unë nuk e dim, se qa presim, ne presim me shkuk e gropa. Vish me shkuk e gropa. Se da presim. Unë për vete po herë, se e mismon, me diabet, me tension, me zemë, kritë. Unë për vete me ilash. E në kjo, e vjetër. Na presim me shkuk e gropë. Me qa të ardhur ashtë jetoni? Të ardhur në vishë pensionit. Pensionit kjo, pensionit. Asi të ardhur. Asi të ardhur. Asi të ardhur. Vishë pensionit, pensionit kësaj, pensionit. Me të galë, kalë. Me të kalë. Ina shumë keshë, shumë keshë. Dere të më gratë fundet. Bishë të mbojnë shpinë, nuk i du që të gjënë shtetë. Unë të mbojnë shpinë, si që kam pas, mërë bëtë pak të ndi dhomat, të rajmë. Më sërajmë qatë. Më sërajmë qatë.